këtu. A din, dy vjet. Ajo Jasmina boni gjithë ato shkoi për dy javë. Pse i nominove ti sot? Kush e nominoi? A si ke nominu? Vallai unë e nominoj deri sa ja, deri sa jam këtu kom e nominu. Unë të jam aptos. Pse vlla? Se s'bojnë kurgjo? Koka në Stamboll dhe more Trupin e një Lopit nominon në aksham, sa ba thot më fal. Ah. Boll një, Se boll bona një keq, gabim. Por, por mi njoft. Për si njerëz labila jena lodh. E ajo është, ajo është vetëm edukata jote, se la, te, qaj labili ka, qaj labili ajo që po thu ti, ajo është edukata vetëm jote, e juaj, se jeni Po shumë... labil je ti, ti vetë stabil nuk je, se ti se kupton Mos tani mas ti a e stabil kupton? pa stabil. A e kupton ti labilin e stabilin? Rëndësi ka që sot të s'kam ju zonë gjumi gjithë natën. Lab qa është labil. Edhe është mirë me ju përgatit tesha me njerë, nëse doni ndim nuk ka problem. Do do për ndihmoj? A mi Jo, ndihmu? ka, unë s'di valla mi palu tesha. Jo, mi ndihmu me bo palu, me palu. Ti mas ti u dosh mi palu tu, atë për me ditë mi a palu Valla, dikujt s'di. tjetër. Lab qa është labil. I s'di- Jo, unë e di, po motra një juaj herë- e mbajti premtimin. Lab qa është labil. Ja, nuk ka nevojë se nuk, nuk familjen time nuk përdorim asnjë fjalë. Pasha, zotë nuk përdorim. Ne nuk përdorim asnjë fjalë. Qërë është Ne nuk lojtori përdorim. i fortë, do me shku në finale. Dëgjo, dëgjo, une a shkoj, a nuk shkoj, e, ju po mirrni vetëm me mua këtu. O lab qa Ti është po, labil. ti po na kënon. S'du me të thënë. Po nuk e din. Pasha Zotin e di. A do ta shpjegoj? Nuk ka nevojë. E çaj bjen po. Nuk ka nevojë me... Po s'du me dërgu. Se më vjen turp. Do më thënë, për një fermë. Dëgjo, ju qeshni, ama vjen turp për një fermë, për një femër, me dal, asi fjali. O la, po nuk është Unë shoh nuk e me di- fjalë labil. Unë nuk e di ku keni ju fytyrën nesër me shku Labil. te një... I bjen o lab, atë çka bjen labil. I lëviz shumë. Stabil. Jo stabil, po labil. Pas bizar, bizar frangjish është. Bizar është, Jo, s'është bizar. bizar. Labil është njeri që është i lëvizshëm, sikur Jo ti. stabil. Jo stabil, që, që ndryshon Une mendim. këtu të kam Sot thënë për shembull je përla me Ludën, jeni ofendu, jeni shan thojza, tash rrini për Sha çon. une? Që kjo është kur je Ato më labil. sha. Une këtu jam me një Tash lojë. shan thojza. Dëgjo. Po do të lojë. Ja, ja. Zoj sane. Ka thonë shpion, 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 shpion. S'ka lidhje, tash edhe e ka përçon. bindje na peq ashtu, Që unë i kjo kupton kur si shpion. stabil, po je labil. Po, Nuk s'ka është lidhje. shame. S'është S'ka lidhje. shame. Unë i kam thënë diçka krejtve. Unë e Prej ditës parë. I Ju mos lëviz më shumë i besoni bjen. në lojë Jo i asnjë përqind. vendost. A të kam thënë aty? A i kam thënë tyje? A kupton? Nuk ka nevojë këtu me besu, edhe unë si besoj askujt. E respektoj. ta në punë. Unë e kam shfaq respektin tim, labinotin e vërtet, kur ka qenë momenti të dojqe. Notin. A është ashtu? Te kushtrimi e kam shfaq kur labinotin e vërtet. Te ky. Notin. Po unë e këtu shfaq, e kam shfaq, domethënë e kam tregu veten, ka veten kush jam do një vërtet, do një moment. Kush jam i vërteti. Po këtu nuk jam, ka raste që unë nuk nuk jam unë nuk jam vetvetja këtu, sepse s'du me qenë vetvetja. Unë kom marrë me lojë lojë. Këshyre, A kupton? këshyre fenomenin. Klod, Lodrimi e merr Benitën jashtë për me zbulu, Klodi fill shkon për mas.